Lufta Kosovën e ka kaplu me, me humbje qoft njëzore, qoft ekonomike, qoft në shkolla, edhe dhimbja është trasu në formatet të ndryshme. Për shambull, për dëshmort, për viktimat civilet luftës, për të familjarët të gjdukurve, është folur publikisht dhe storjet e tyre e nda me krenarin shëshin tonë. Derisa për 20.000 gra dhe burat të dënuar, realisht, shëshria nuk ju ka kriju hapsiren e nevojshme për ata për me fol edhe për me e tregu të vërtetin se qëfar ka ndodhur. Po duhem e unis pak për nështë a konceptit patriarkal edhe mendësisë edhe sfidave që i kanë. Me shka përballet një grua e dënume? Një grua e dënuar fillimisht përballet me sfidat në familje. Edhe pse në diskursi mediatik edhe publik ta shfritet për dhunën seksuale dhe është integrum, më me thonë, pa masisht asaj në familje ende nuk flitet për dhunën seksuale. Jo vetëm në Kosovë, dua them, po edhe në mbar botën, dhuna seksuale si armë lufte është shumë vështirë, më përpunu edhe ndërativi saj me dalë si përfaqe. Jënë tri gratë të cilat e kanë marë guzimin dhe kanë folë, Marta, Endjera, cilës është mesin tonë, pasaj vjen Vasie Krasniqi Gutman, e cila flet dikun rreth 20 vite pas luftës, dhe zonja Shuride Tahiri, e cila rasin e saj e deponon në përpërin speciale për krime lufte, vetëm e vetëm, min, zid, gratë, si simbolik, edhe mjë të regu që tani kemi instrumentet tona dhe do të kërkojmë drejtësi. Qëta ndodhë me të tri këto raste? Se ishe shëqëria këto tri raste? Marta ka donë një periud kohore, ndoshta që ende shëqëria s'ka qene pregaditur me pranu këtë loj plage të luftës dhe si e til, si narrative nuk ka pas ndo një buje dhe ndo një përkraje shëshnore. Dërisa Vasfia ka dalë një periud kohore kur veç kishëm ndryshime ligjore, dhe më thonë në vitin 2014 të mbjetore të dhune seksuale njën ligjëresht edhe atë njën në ligjit për vlerat e luftës që ka qenë një sistem i madh i organizatave jo qeveritare për faktin që në fillim është diskutu mu trajtu me një ligjë të veçan. Mirë po, vetë gratë të cilët e kam përjetuar këtë krip, kërkonin me ngolm që kjo plak e tyre e luftës të njëhet në ligjin për vlerat e luftës. Edhe ato kanë qenë vlera, edhe ato kanë kontribu gjatë periudës luftës. Qoftë kanë qenë formë pasive, qoftë kanë ndimu familjar, qoftë i kanë ndimu ushtarë të UQK-s, pra nuk kanë pas rol pasiv gjatë periudës luftës. Edhe mendoj që aty ka qenë kthesa e parë që gratë jenë fut në një leqë që i trajton gjitha kategoritë e luftës. Dhe më pas vjen rëpimi i Vasfijës që shëshria kosovare... E ka pranuar mirë. E ka pranuar mirë. Në ndërku bët lajmë në ndërkomtar. Duke u bët lajmë në ndërkomtar, ne thujmë, ue, po bëjka Kosova më njoftë edhe për diçka tjetër, zgjatë rritit edhe harojmë, e Vasfije Krasniqin e trajtojmë më pas, jo mos të lajmë në ndërkomtar, e asë si senzacion ditor, po jo zakonëshëm, në fakt. Duke pasu parasysh është një në cilën jetojmë, më pas flasim diçka tjetër, e mendojmë diçka tjetër. Kjo është mentaliteti në cilën jetojmë? Kjo është mentaliteti, po unë dua të them që në për konferenca ndërkombëtare të shumta që ka marrë pjesë, ka pas momente edhe kur jam përlotur, kur i kam pa statistikat e Bosnjë-Hercegovinës, Kongës, Ruandës, Sudanit e vendeve tjera ku dhuna seksuale është pjesë integrale e luftës, derisa Kosova nuk ekzistante në analet ndërkombëtare. Për herë të parë më kujtohet në vitin 2017 në një konferencë botënore e udhëhequr nga dr. Denis Mukwege, Nobelist për paqë, për kontributin e tij në sferën e viktimave të dhunimit, na kërkojnë me përgatit një concept paper edhe me dërgu numrin edhe çfarë ndodhet dhe ku gjendet Kosova realisht në raport me krimet e dhunës seksuale. Për herë të parë më ka ra me nda aty edhe librin e parë të cilin bashkarisht me forumin ZTF dhe Integren e kemi publiku, unë duat të dëgjohem, që ishte edhe në gjuhën angleze, edhe më bëri përshtypje që atë shpejt unë pëthet prej masës, pasi nuk ishte dëgju. Kosova nuk ekzistante dhe fare në ndërkëmtarisht si ven i njoftun që ka pos krimet edhe une seksuale. Bosnia-Hercegovina ndoshta ka pas një diplomasi më të zhvilluar, ka pas mënyrën se si me ndërkombëtar ka arrit me trasu këtë plak në si përfaqe, në Kosovë, për faktin që asë qështëria kosovare se ka pranu si tjilë, do më thonë ka qenë jashtë narrativave të luftës. Edhe fatkesisht kjo nuk ka arrit me dëpërtu asë ndërkombëtarisht.